Policia e Korçës largon nga rruga tregtarët ambulant. Përgjatë taksit rrugor nga fshati Cangonjë, bashkisë së Devollit e deri në fshatin Lind të bashkisë Pogradec, janë ngritur me dhjetra tregje informale të prodhimeve bujqësore dhe blektorale. Tregje këto që janë kthyer në shqetësim për policinë rrugore dhe burime aksidentesh, pasi pjesa më e madhe e tregjeve ndodhen në kryqëzimet më të rrezikshme të këtij aksi nacional. Për këtë, prefekti i qarkut të Korçës, Doris Pirollari, ka ngritur një grup task force për largimin e fermerëve nga tregjet informale. Sipas prefektit, dy janë rrugët për zgjedhjen e këtij problemi. Së pari, bashki duhet të grupojnë të gjithë fermerët në një treg të përbashkët, dhe së dyti, largimi i këtyre fermerëve jo më pak se 20 metra larg aksit. Edhe për prefektin, varianti i parë është më i realizueshëm, pasi varianti i dytë kërkon hapësirë për krijimin e këtyre tregjeve. Ka pasur masa të vazhdueshme nga të gjitha institucionet, duke nisur që nga policia rrugore, të cila e ka shqetësim në shqitjen në akset nacionale, sepse krijojnë rrezik për jetën e vetë atyre që shesin, po dhe qytetarëve që blejnë, por dhe drejtuesit e mjeteve. Ka pasur edhe arritje, pra janë larguar për momentet të caktuara, por mbetet si shqetësim në mënyrë të veçantë në disa nga segmentet rrugore. Dhe pikrisht për këtë, ne kemi ngritur her pas here dhe task force-n, kemi kërkuar nga bashkit që të përcaktojnë vendin ku do shiten këto produkte bujqësore. Disa nga bashkit kanë marrë masa, siç është bashkia e Devollit, bashkia e Maliqit, po jo të gjitha bashkit kanë krijuar kushte. Ky aksion nuk është i pari i këtij lloji që ndërmerret nga policia e rendit, policia bashkiake si dhe ajo rrugore.